Përshëndetje miq, sonte instalova programin Ubuntu Linux, i cili është një program bazik shumë i mirë për t'u përdorur në kompjuter, pasi ofron një siguri më të mirë se Windows dhe një mbrojtje më të mirë ndaj viruseve. Gjithashtu të ofron mundësinë që të punosh më lehtë dhe nuk e ngarkon shumë kompjuterin. Siç e shihni, këto janë disa nga aplikacionet e Linux Ubuntu. Instalimi është pak a shumë një lloj si instalimi i Windows. Do më thënë, ju mund të futeni te faqja e Linux Ubuntu, të shkarkoni dosjen ISO dhe më pas të kryeni veprimet e mëtejshme me anë të programit Rufus. Për mendimin tim është një program shumë i mirë.